transfert pension de ce qu'on a des problèmes de cette plateforme de business на покарши кому на сопрештина с неја фама да не ера тоа ќе ја има таа джефмот ќе не би не интересува по жилим економик по жилим економик и цели још бранд ако не за ревизиона андајте че па таа та цели дуванте инвестоен е кан на интерес шутетарен и шутинас до трио и бранде пунас до знаке не е си партнер дар са та че па таа цели тук оној на што не до теми на бројте те интереси тук. Pore diskutuam edhe me Safetin, çështje të cilat më së shumti preokupojnë edhe ekonomike janë çështjet e ndërtimit, duke ditë se domethënë për Prishtinën një pjesë e madhe e hyrave vjen nga ndërtimtaria. Diskutuam planet tona për zbatimin e ligjit rendit, ligjit për legalizim, ligjit të ndërtimit dhe lehtësimeve, por duke i dhënë kohje zhvillimit të qytetit domethënë katuhet dhe në mënyrë ligjore. Pasëm në mirë kuptim dhe në mërën vesh që të kemi takime të regullta, edhe me shoqatën e ndërkombëtaris veç e veç, por edhe me ndërkombëtaris ekonomike, në është e fund në interes të Prishtinës. I ofruan partneritet dhe mundësi për dialog. Jemi të mendimit se është koha ku duhet të ndërpitet të marrë më kaluarën, duhet jemi bashkarisht të orientuar drejt ardhmëris dhe besoj dialogu është që jam e mirë që po procese të përshëntohet dhe duhet të tepër të bëhet që vërtet të komuna ta ketë atë rotacion që meriton. Nuk duhet të vitet që thonë vetëm komuna të bëjë për sektorin privat dhe për komitetin e biznesit, po është obligim moral të krijon efekte win-win. Është pjesë morale dhe komitetit biznesit të jetë më aktiv në përmbushjen e obligimeve ndaj komunës, dhe besoj që mundësitë për bashkëpunim janë të shumta. Nuk kemi këtu të bëjmë vetëm me problemet e ndërtimit, ndërtim i cili është një sektor vital për shoqërinë kosovare dhe për Prishtinën, se funksionon, gjeneron të hyra për komunën, por ka edhe fusha të tjera për bërë. Besoj me strukturën e re do të kemi mundësi të bashkëpunimit. Janë do të thotë çasje në projekte të ndryshme të financuara nga donatorë të ndryshëm, është mundësia e investimeve të përbashkëta në edukim dhe në ngritje të kapaciteteve profesionale të trive dhe shumë perspektiva të tjera në promovimin e komunës dhe në promovimin e Kosovës që bashkarisht ndikojnë në përmirësimin e imazhit. Po e them është një momentum i ri, një momentum i cili vërtet fal dialogut dhe një partneriteti konstruktiv do të gjenerojë rezultate pozitive në të ardhmen.